Kosjella gjithë këtë botën e kërkova, vend më të mirë se Kosovën, nuk mujta edhe nuk gjeta. S'kem pas, po, jenë konë dashtën nërë mi vete, ka pas respekt madhë. Ta shë jetën këtu atje? Këtu edhe atje, veç në zinë që këtu ma shumë. Këtu ma shumë ta shpërbi. Ta shtima si veç e pas ke përjetu Gurbetin, do me thonë rrugën e lartë. A ko vend më të mirë se Kosova? Jo, vëlla, s'ka, se si s'pjek nëjnë kongën, apo të zjela, u s'jela gjithë këtë botën e kërkova, vend më të mirë se Kosovën, nuk mujta, edhe nuk gjeta. Edhe është vend i mirë, është vend i mirë. E qa ke punua atje jashtë? Mas më rëmë e 23 vjetë këmë vëzit autobus edhe shofer edhe kondukter. Pa ishen atë din dyja. Një u dhe dy punë. Dyja të i këmë pasë mas më rëmë, se këmë vëzit gjithë. A këmë vëzit se me lejët me dytë në klasim shku. Atje e mëra thash hajtë, se ishen të dhejetën. O bo këza mirë, po marin rrugat e mirë edhe në Kosovë, në Kosovë Trans, si thyrë ka tëre... Po, Kosovë Trans. Po i marrin rrugat e mira, e të isha shkojnë në Kosovën, e marrë rrugën që shtu, e ishin dhe 1600, ero i marrëshin, ero i e po marrë ka punë atër. So isha 1600, si ti marrë unë atje, shpinë, spaguaj qire, ma mirë shumë edhe shkoj punoj në shpiteme, si dhe e kom pa marrë një trullë këtu në podijë, se na jem të shatit këtu në Kunushevc. Shatit Kunushevc. A u konë ma mirë harmonia para lufta, tash mas lufte? Harmonia atëherë a konë, si që ka thonë, aja shërjet e Beluni e klena konë, pa ne ka fshatë buke, e kem do bashkë kate, jenë konë knatësi e konë atëherë. S'kem pas, po, jenë konë dashtën nërmi vete, ka pas respekt madhë.